Na e dim që prej kur kanë ardhur këta persona në Komitet Olimpik, e duke gjithë për kroje, do të thotë edhe në Ministri të Sportit, konkret zanas ministrën, e cila brutal, do të thotë, po ndërhyna për federata, pe favorizon këtë bërë dhe ekzekutiv edhe kur bëma në shkelje, realisht, do të na pomenojna, do të që duke marrë parasysh që në fillim ministri është arsyetuar që i ka dhe probleme, s'ka pas kohë, më morë shumë edhe me degën e sportit, sa i ka tri degë atje dhe kulturën dhe tjerat, rinin, po durën zemrë dhe vetë qeveria, që ta është i du të me menu mirë, se qëfar fitimi ka me posë do të prej kësaj sile të Ministrisë të Sportit, për me zavec Ministrës, Departament Sportit, Komitetit Olimpik dhe Kosit, për me posë na, për me përjetu dhe të momente ju të përshtatshme, në kohën më të përshtatshme për sport.